Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do t'ja dedikojmë problematikës së krye qytetit, çfarë po ndodh me zhvillimin e vendit, detyrat cilat duket se janë lënë harres nga kryebashkiaku, edhe për shkak të Covid-19, nevoja emergjente për mbledhjen e Këshillit Bashkiak e më gjerë. Me mua në studio Fabian Topollaj, këshilltar i bashkiak për bindjen demokratike. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për Do doja ta nisnim pikërisht Topollaj, ju keni bërë në fakt para ditën e djeshme një reagim në rrjetin social Facebook për nevojën emergjente që ka kryeqyteti për të zhvilluar mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak. Sa e nevojshme është në këto kushte ku jemi? Po ky është një përcaktim ligjor. Këshilli Bashkiak është organi kryesor bashkë me kryetarin e bashkisë që drejton punët e institucionit të bashkisë dhe ka një përcaktim ligjor që Këshilli Bashkiak duhet të mblidhet minimalisht një herë në muaj dhe nëse Këshilli nuk funksionon dhe nuk mblidhet dhe nuk ushtron funksionet e tij për 3 muaj rresht, sipas ligjit vetë qeverisjes vendore, Këshilli duhet të shpërndahet. Jemi në një situatë absurde që me manan e pandemisë Këshilli Bashkiak Tiranës nuk mblidhet që nga shkurti i këtij viti, pra ka më shumë se 6 muaj dhe me këtë logjik nëse do ishin ndjekur procedurat dhe fryma e ligjit, Këshilli Bashkiak duhet të shpërndahej sepse praktikisht nuk është duke funksionuar. Ajo që po bëjnë Erion Veliaj në këtë rast është që quajnë mbledhje online të Këshillit Bashkiak, shpërndarjen me email të materialeve të Këshillit dhe dërgimin e votës që bëjnë këshilltarët nëpërmjet emailit. Ndërkohë që kjo është një procedurë haptazi e paligjshme, sepse Këshilli Bashkiak është një organ i cili siç ka kompetencë votën, po aq të rëndësishme ka kompetencë edhe diskutimin e akteve. Është një organ kolegjal si parlamenti, i cili nuk mund të miratoj aktet e tij pa i diskutuar më parë ato. Dhe mënyra se si po e bën Erion Veliaj... Kalon në mënyrë efektive. I kalon, si thua, me vendim qarkullues, pa ju lënë mundësi këshilltarëve ta diskutojnë, vetëm ata dërgojnë votën pro, sepse i kanë me shumicë votat pro, sepse i u vënë në dieni që Këshilli Bashkiak ka 61 këshilltarë dhe 60 janë përfaqësues të Erion Veliaj, të Partisë Socialiste. Kështu që i ka hequr mundësinë Këshillit Bashkiak që të funksionojë. Dhe arsyetimi dhe justifikimi në këtë rast është shumë banal, thuhet që për shkak të Covidit. Ndërkohë që ne jemi në një situatë që po përshtatemi me Covidin për të bërë edhe gjëra më të vështira që duhet të bëhen në grumbullime njerëzish dhe jo me një mbledhje. Dhe unë nga kjo situatë i kam drejtuar dje një letër kryetarit Këshillit Bashkiak, ku i kam vënë në dukje handikapin e fort ligjor që institucioni kryesor i Bashkisë Tiranës ka më shumë se 6 muaj që nuk funksionon për shkak se nuk mblidhet dhe arsyetimi pastaj që i faktit pandemisë është shumë banal sepse edhe klasat e para në këtë vend kanë arritur nëpërmjet platformave online të zhvillojnë mësimin, atë diskutimin në grup, ndërkohë që Bashkia e Tiranës, që është një institucion shumë i specializuar për këtë punën online, ka grupe njerëzish që merren tër ditën me profile falso për propagandën e kryebashkiakut, nuk kanë arritur ende sot pas 6 muajsh të organizojë një mbledhje të vetme. Jemi në kushtet e absurdit, si shumë gjëra që ndodhin në Bashkinë e Tiranës, por absurdi që do të vente deri në nivelin që organi kryesor, që është Këshilli Bashkiak, nuk do të mblidhej fare, nuk do të konsiderohej më, është një rekord i pa arritur më parë nga Bashkia e Tiranës ndonjëherë. Topollaj, morët përgjigje ju tha që jeni drejtuar jo vetëm nëpërmjet rrjetit social Facebook, edhe pse duket se është një trend i zyrtarizuar tashmë rrjetet sociale. Jo, unë i kam dërguar edhe email në zyrtar. Cila ka qenë përgjigja që keni marrë? Jo, nuk kam marrë ende një përgjigje. Me sa duket Bashkisë Kryebashkiakut i shijon shumë kjo situatë që nuk ndodh asgjë në Bashkinë e Tiranës, nuk të tërë institucionet janë jashtë funksionit tyre dhe i vetmi njeri që merr të gjithë vendimet, bën edhe shiun edhe diellin, atij është Erion Veliaj, kështu që ai ndihet shumë komod, ai e kontrollon në mënyrë absolute Këshillin, domethënë Këshilli Bashkiak i Tiranës nuk mund të konsiderohet me
një organ plural, aq më tepër një organ që do duhet të bëj balancusin e punës së kryetarit bashkisë, është vetëm një organ, një mash në dorën e kryetarit bashkisë që nuk mlidhet dhe nuk ushtron funksionet e tij ligjore, vetëm sepse Erion Veliajt i konvenon në këtë moment që të mos ketë asnjë institucion brenda bashkisë që të mund të funksionojë përveç se zyrës tij, si thua. E qartë, duke lëmë në rëndësinë e mbledhjes së Këshillit Bashkiak, pa diskutim ju e sqaruat edhe më mirë edhe për publikun, duhet të shohim edhe pjesën tjetër, përpos kësaj rëndësie, cilat janë veprimet emergjente që duhet të ndërmarrë Bashkia e Tiranës, qoftë edhe me akte të ndryshme propozuara në Këshillin Bashkiak për një ridimensionim apo një rirregullim të kryeqytetit. Pra ku e shikoni ju se problematikat më të forta të vendit, pra të Tiranës, duhet të diskutohen në mënyrë emergjente? Organet e vetëqeverisjes vendore janë, sipas kushtetutës, por edhe ligjit, organe me kompetenca shumë të forta ekzekutive në territor. Domethënë janë organet që brenda territorit të bashkive tyre kanë kompetenca ekzekutive deri diku të krahasueshme edhe me qeverinë, me Këshillin e Ministrave. Dhe nëse do duhet i bëjmë një panoramë të punës së Bashkisë Kryeqytetit gjatë kësaj periudhe, ne do duhet ta ndajmë në dy aspekte. Së pari në aspektin e menaxhimit të krizës. Neve jemi përballë një krize të veçantë që ndodh ndoshta një herë në 100 vjet, të pandemisë të shkaktuar nga infeksioni COVID-19, ku të gjithë organet, institucionet ekzekutive duhet të japin kontributin e tyre për ta minimizuar këtë krizë, për ta parandaluar atë dhe për të marrë masat që pandemia të ndihet dhe të kalojë sa më lehtë. Dhe në këtë aspekt, Bashkia e Tiranës ka qenë pothuajse inekzistente, që kurse ne jemi përballur me pandeminë rreth 6 muaj përpara. Është pothuajse inekzistente, pavarësisht se ligji jep kompetenca të forta, të krahasueshme edhe në territor me Këshillin e Ministrave. Bashkia e Tiranës pothuajse nuk ekziston. Domethënë, mund të jetë bashkia e vetme në kryeqytet, bashkia e vetme në botë që nuk ka marrë pothuajse asnjë mas për të ndihmuar proceset që ka nevojë të ndërmarrë e tërë shoqëria në funksion të parandalimit të infeksionit. Ju vënë duke që Bashkia e Tiranës nuk ekziston në këtë problem të madh, në këtë krizë të madhe, ndërkohë që është ndoshta institucioni me buxhetin më të madh që ekziston në Shqipëri, me kompetenca të drejtë për drejta në menaxhimin e territorit dhe në ruajtjen e shëndetit publik dhe në marrjen e masave të shëndetit publik. Ky është një aspekt. Nëse do të flasim pastaj për punën e përditshme të Bashkisë Tiranës, sa më shumë kohë kalon, aq më shumë vërtetohet ideja që Bashkia e Tiranës nuk është gjë tjetër veç se është kthyer në një mall për subvencionimin dhe për sponsorizimin e karrierës politike të Erion Veliajt. Pse them këtë? Koha na ka vërtetuar atë që ne kemi paralajmëruar shumë kohë përpara. Territori i Bashkisë Tiranës, trupi i Tiranës po përdoret si mall, si plaçk e kryebashkiakut për të plotësuar ambicjet e tij politike. Çfarë du të them? Dua të them që Tirana është kthyer në vendin e qokave ku kryebashkiaku i jep leje ndërtimi për kulla shumë katëshe për të blerë biznesmenët të cilët sponsorizojnë fushatën e tij. Është njeriu që shpërndan me dorën e tij tenderat e Bashkisë Tiranës që përbëjnë një buxhet shumë të madh. Në fakt, midis një grupi shumë të vogël individësh që janë njerëzit që përsëri mbështesin dhe sponsorizojnë karrierën e tij personale politike të Erion Veliajt. Bashkia e Tiranës është kthyer në një institucion të punësimeve politike. Sot Bashkia e Tiranës është institucioni me më shumë të punësuar në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Mund t'ja kaloj edhe Ministrisë së Arsimit dhe të Shëndetësisë që kanë të punësuar mësuese, mjek anë mban territorit. Pse? Sepse Bashkia e Tiranës përpara punëve të qytetarëve dhe ofrimit të shërbimeve dhe përmirësimit të shërbimeve të qytetarëve të Tiranës ka hall të shpërndajë rroga për militantët e Partisë Socialiste, të cilët janë ajo armata, ajo ushtria politike e Erion Veliajt që gjithashtu
e vetmja punë që bën është të sponsorizojë dhe të mbështesi dhe të shtyjë përpara karrierën personale të kryebashkiakut. Karrierën politike personale të tij. Dhe kjo është shumë e rëndë që një qytet i tërë. Doja të bëja një lidhje asetet e një qyteti të tërë lidhen vetëm me karrierën e një individi dhe kjo është e tmerrshme, është abuzuese, është e papranueshme. Pra, një individ i cili për karrierën e tij nuk njeh limite edhe për zëra kritik si puna juaj që nxjini në pa problematikat që ka Bashkia e Tiranës, që ka kryebashkiaku, problematika thelbësore, masa për të shëndetit publik, e shumë të drejta tjera që u takojnë me qytetarëve të kryeqytetit. Nuk një limite të gëzëra kritik si që shmedja, dhe doja të bënim pak ndoshta një lidhje edhe me ato çfarë po ndodh me Ora News. Duket se në mënyrë të vazhdueshme, në fakt, Radio Televizioni Ora dhe Ora News kanë nxjerrë në pa pikërisht këto problematika që ju thonin çdo ditë, madje edhe ditën e sotme që do të ndalemi më pak. Duket se ka zotrimin e një sulmi politik për zërat kritik, zoti Veliaj. Po kjo është shumë e qartë. Unë them që s'mund të jetë fare rastësi që vetmja media që ka pasur një problem dhe ka bërë një ekspoze të problematikave të Tiranës është sot në qendër të sulmit. Unë do ta shtroja këtë çështje edhe duke marrë një krahasim tjetër. Është shumë e çuditshme që Erion Veliaj është pothuajse i paprekshëm nga i gjithë spektri mediatik. Domethënë televizioni juaj dhe media të tjera, portale janë krejt të veçuar ato të cilat bëjnë një lloj investigimi dhe kanë bërë një lloj investigimi mbi ecurinë e punëve të Tiranës dhe të problematikave të saj. Domethënë nëse shikon masivisht pasqyrën mediatike, të krijohet ideja që në Tiranë njerëzit që jetojnë në Tiranë janë më fatlumët e botës sepse jetojnë në një gjysmë parajse që ja kalojnë edhe kryeqendrave tjera europiane si Parisi dhe Berlini. Dhe kjo është e tëra një sponsorizim personal i kryebashkiakut për imazhin e tij. Dhe kjo tregon haptazi korrupsionin dhe mënyrën se si kryetari i bashkisë funksionon. Kur ju thash që kryebashkiaku e ka kthyer Tiranën dhe asetet e Tiranës në mall për sponsorizimin e imazhit të tij publik dhe të karrierës së tij personale politike, kisha parasysh pikërisht edhe faktin që e tërë media nuk pothuajse përjashto pra rastet veçanta siç është dhe kjo studio, nuk merret fare me institucionin e Bashkisë Tiranës, që është një nga institucionet kryesore të vendit me problematika sigurisht kryesore dhe që në çdo vend normal, në çdo situatë normale do duhet të kishte investigime dhe kontrolle që është detyra e medias. Është për të ardhur keq që ne jemi në këtë situatë që opozita përballë Erion Veliajt është shumë e dobët edhe për shkak të vendimit të çmendur që braktisi 30 qershorin dhe Erion Veliajt ja ka lënë të gjithë pushtetet. Nga ana tjetër, ai ka sot më shumë mundësi për të blerë më shumë media, për të blerë më shumë zëra kritik dhe neve jemi sot në një situatë gjysmë demokratike. Ne jetojmë ende në një vend gjysmë demokratik që më tepër se sa të flasim për zhvillimet ekonomike që do të ishte tema normale që duhet bëheshe politike në çdo vend normal, neve ende kemi diskutimin kryesor zhvillimet demokratike të vendit. Dhe unë si një opozitar ndaj bindjen që opozitarët e këtij vendi duhet të përqendrohen tek cilësia e demokracisë shqiptare. Sepse prej cilësisë së demokracisë shqiptare rrjedhin të gjithë problematikat e këtij vendit. Edhe mungesa e zhvillimit ekonomik dhe krizat ekonomike, po edhe të gjithë krizat që përjeton në mënyrë ciklike Shqipëria, përfshi edhe krizat politike, vijnë pikërisht prej cilësisë së dobët të demokracisë në Shqipëri. Ne jetojmë ende në një regjim gjysmë demokratik, kështu që të gjithë forcat dhe polet opozitare, unë mendoj që duhet kenë kryefjalë të tyre për mirësimin demokratik të Shqipërisë, të cilësisë demokracisë, të përfaqësimit dhe të gjithë të tjerat pastaj janë të dorës dytë sepse janë të ndërlidhura me
me demokraci. Ne nisëm bisedëm pikërisht me nevojën emergjente që ka për të rikthyer pra procesin e mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Antarët e Këshillit Bashkiak kanë të drejtën ta kërkojnë dhe të insistojnë në mbledhjen e Këshillit? Po, sigurisht, ligji ka përcaktuar mundësinë që përveç se kryetarit bashkisë dhe kryetarit Këshillit Bashkiak dhe vetë antarët kenë mundësi të thresin një mbledhje të Këshillit Bashkiak. Por, ligji nuk e ka menduar absurdin shqiptar që do të vinte një ditë që pjesa më e madhe e opozitës do të braktiste zgjedhjet, sepse që Këshilli Bashkiak të mbledhet nga këshilltarët kërkohet që kjo kërkesë të formëzohet nga 1/4 e këshilltarëve. Ndërkohë që Këshilli Bashkiak atje ka vetëm një opozitar që jam unë që nuk e bëj dot në asnjë rast këtë 1/4. Por kjo nuk është arsye që ata të shkelin ligjin edhe të mos e mbledhin Këshillin Bashkiak. Po, pa diskutim, po për te kësaj, do doja se pikërisht nga kjo pyetje të futesha ndaleshim në probleme esenciale. Për shembull, pak më herët kemi lançuar një material sa i përket lumit të kryeqytetit, lumi Lanës, ku në fakt përsa përshkon gjithë qytetin, kryeqytetin nga veriu deri në përfundim të tij, do duhej që ky shtrat i lumit të ofronte relaks, shklodhje dhe të kishte pikërisht nëse ne do të ishim në standardet e kryeqendrave europiane, do duhej të paktën të na ofronte këtë. Mirë po, pamjet për fat të keq na transmetojnë një tjetër gjendje, një gjendje e cila duket se lumi i kryeqytetit, lumi i Tiranës është kthyer në një kosh mbetërinash. Pra nuk funksionon as hallka e pastrimit së paku. Tirana ka një seri problematikash nga aspekti infrastrukturor. Unë, si ju a thash pak më parë, Tirana është i vetmi kryeqytet i botës që nuk ka marrë asnjë mas për të frenuar përhapjen e pandemisë COVID-19. Në gjithë vendet e botës, sa shikojmë kryeministrat dhe ministrat që trajtojnë këtë problem, po aq ndoshta më shumë shikojmë edhe kryebashkiakët që janë në krye të kësaj lufte, kështu që Tirana ka problematika shumë të thella, jo më të aspektit infrastrukturor. Po të shikojmë buxhetin, është jashtëzakonisht problematike. Për më tepër në një situatë pandemie globale ku higjiena, kjo është edhe pak cinike dhe një lloj ironie e fatit, kur ne të gjithë së bashku përmendim se duhet pikë së pari të mbajmë higjienën personale, ne na ofrohen këto pamje të kryeqytetit. Unë kam pasur mundësi ta them edhe në studion tuaj. Buxheti i Bashkisë Tiranës është një buxhet thellësisht politik, i cili ka për qëllim, siç e përmenda pak parë, të sponsorizoj karrierën politike dhe të fuqizoj politikisht kryebashkiakun dhe nuk ka qëllim të rrisi cilësinë e shërbimeve të Bashkisë Tiranës. Ku e vëmë re këtë gjë? E vëmë re tek fakti që Bashkia e Tiranës ka edhe ato pak lekë që i ka për investime, pra, jo për pagesën e personelit, dhe ato pak lekë që i qonë për investime, i copëzon aq shumë sa që i ndanë në mini projekte të vogla që nuk japin dot asnjë produkt për qytetarët. Jo vetëm se japin dot produkt, po duke u ndarë në shumë copëza të vogla, rritet jashtëzakonisht shumë edhe abuziviteti, sepse janë copat vogla, pra investimet vogla, të cilat jo vetëm nuk përmirësojnë një gjë konkrete, për shembull siç do ishte lumi Lanës, por lën shkak të madh për abuzime, sepse janë projekte të vogla që është e pamundur edhe ti monitorosh edhe nëse ke dëshirën për ta monitoruar. Por nga ana tjetër, edhe sikur të mos kishte investime fare, vetëm me numrin masiv të jashtëzakonshëm të punësuarve të Bashkisë Tiranës, vetëm ky numër do ishte i mjaftueshëm që të paktën të bëheshe pastrimi i qytetit dhe të bëheshe mirëmbajtja e territorit Bashkisë Tiranës. Gjë që as kjo nuk ndodh, sepse siç ju a thash, ata punëtorë që punojnë Bashkinë e Tiranës, ata janë militant partie të cilët kanë mbajtur atje të marrin një rrogë për të bërë punë e partisë dhe jo për të bërë punë e qytetit. Ka ankesa në mënyrë të vazhdueshme nga qytetarët, jo vetëm për lumin e Tiranës, por edhe për shesh pushimet e pallateve, lagjet në cilat jetojnë. Ka një mungesë të theksuar të vëmendjes nga ana e bashkisë e pastrimit për zbrazjen e koshave të mbeturinave.
Duhet jepet një zgjidhje. Të gjitha këto janë problematika që vinë nga i njëjti mentalitet, pra nga korrupsioni si mënyrë funksionimi i punës në këtë bashki. Ju vënë në vëmendje që Bashkia e Tiranës pastrohet prej një ndërmarrje private me kapital shtetëror, pra nuk është gjë tjetër veç se një grup privatësh që kanë marrë pa tender dhe në mënyrë preferenciale mundësinë që të pastrojnë qytetin dhe marrin një sasi të madhe të buxhetit bashkisë të Tiranës çdo vit. Është ajo Eko Tirana, kompania që ka privat disa shtetas italian shumë e dyshimt, mënyra se si është krijuar. Të gjithë problematikat vinë nga i njëjti koncept. Pra, puna atje ndërtohet se si të bëhen më shumë para nga drejtuesit e tyre se sa shërbimet. Kështu që kur qëllimi është paraja dhe jo shërbimet, kur qëllimi është abuzimi, shfrytëzimi dhe jo ofrimi i shërbimeve, sigurisht që pamje të tilla do t'i kemi kudo në për qytetin e Tiranës, jo vetëm në lumin e qytetit. Topollaj, në kushtet kur jeni vetmi zë opozitar, do të thotë që nuk mund të kemi shumë shpresë se do të na ndryshojë kjo pamje, apo do të merren parasysh kërkesat e qytetarëve të ndryshëm për ofrimin e çerdheve apo kopshteve publike, pasi pamundësia apo edhe kriza ekonomike e shkaktuar nga pandemia ja pamundson atyre faktin e akomodimit të fëmijëve të tyre. Pra ka një sër problematikash. Fakti që ju jeni vetmi zë opozitar, do të ndryshojë diçka apo do të vijojë i njëjti mekanizëm? Po, unë mendoj që ajo që ndodhi me opozitën shqiptare më shumë se një vit përpara që braktisi zgjedhjet vendore, sot është vërtetuar si një gabim shumë i rënd i ndërmarrë prej tyre. Një gabim shumë i rënd që i kushton shumë edhe qytetit. Një qytet, çdo institucion, jo vetëm Erion Velia, i sigurisht në kushtet që ka përballë një opozit të fortë, në çdo rast është më i përmbajtur dhe do duhet të jetë më i kujdesshëm. Po ky është një gabim i cili ka kaluar tashmë dhe neve nuk bëjmë dot asgjë për ta korrigjuar, për ta rikthyer. Ata që mbajnë shpresa që zgjedhjet vendore do të ripërsëriten, përsëri mendoj që janë shpresa të kota, sepse mandati i të zgjedhurve vendor është një mandat individual që jepet nga gjykata dhe nuk ka as praktik juridike, pa as praktik politike botërore që zgjedhjet vendore të mund të mbahen përpara kohe. Kështu që kjo që ka ndodhur duhet vetëm të na shërbejë që të mos ndodhi më. Dhe unë mendoj që nuk do të ndodhi më që në një opozit në Shqipëri të braktisi zgjedhje dhe të ja lëj kundërshtarit të gjithë pushtetet. Ata ndoshta e bën atëre me idenë se kjo do të ishte mënyra për ta rrëzuar kundërshtarin, por ja ku jemi sot u vërtetuar që jo vetëm nuk e rrëzuan, por i kanë dhënë edhe më shumë pushtet dhe më shumë mundësi kundërshtarit për të abuzuar. Sa i përket pastaj rolit tim, unë mbetem në të njëjtin rol si ditën e parë që kam qenë në atë këshill, unë do të jem opozitar, edhe një zë i vetëm mjafton për të thënë të vërtetat, kur ato kanë hapësirë, si që është edhe studia juaj për t'i thënë. Sigurisht nuk është e lehtë, atmosfera është shumë mbytëse kur s'ke asnjë njeri në krah, po sigurisht që unë e kam marrë përsipër këtë mision. Ditën që konkurova për në Këshillin Bashkiak Tiranës, edhe e mendoja që mund të isha i vetëm. Sigurisht që ajo që më mbetet të bëj është që të vazhdoj punën time dhe të denoncoj atë që është duke ndodhur në Bashkinë e Tiranës, sepse kjo i shërben qytetit, i shërben edhe demokracisë, jo vetëm punëve të qytetit. Fabian Topollaj, ju falenderoj shumë që ishit me mua. Faleminderit edhe ju.